cilësinë e organit përgjegjës parlamentar mori në shqyrtim në datën 29 mars kërkesën e ardhur nga prokuroria e përgjithshme lidhur me dhënien e autorizimit për arrestimin ose heqjen e lirisë për deputetin e kuvendit Shqipërisë Mark Froku. Sigurisht që shqyrtimi kërkesës në këtë këshill u bën mbi bazën e rregullore së kuvendit dhe standardeve të gjithë pranuara për një proces të rregullt ligjor. Diskutimi dhe mbledhja e këtij këshilli u bën praninë përfaqësuesve të prokurorisë përgjithshme në praninë e deputetit mbrojtësve të tij dhe padyshim që pasi u dëgjuan pretendimet e palëve këshilli bëri diskutimin e vet lidhur me këtë kërkesë. Unë nuk po ndalem në rrethanat e çështjes, çka janë paraqitur në qoftë në këtë raport, por qoftë edhe në kërkesën që ka sjell prokuroria, se si ka ndodhur ngjarja dhe pse kërkohet arrestimi i deputetit, pasi tashmë këto dijen janë bërë publike. Por do të thoshja që mbasi ne dëgjuam palët dhe diskutimin që bëm në këshill, të gjithë deputetët, qoftë mazhorancës, qoftë opozitës, u shprehën në parim dakord për t'i dhënë rrugë kërkesës së prokurorisë lidhur me këtë rast. Sigurisht që aty kishte edhe pretendime ndryshme nga deputetët e opozitës, por kjo s'përbën në rëndësi themelore për çështjen. E rëndësishme është që lidhur me thelbin e saj, edhe deputetët e opozitës, edhe deputetët e mazhorancës u shprehën dakord për t'i dhënë rrugë kësaj kërkese. Sigurisht që në gjithë në dy rastet e fundit që ne kemi diskutuar në atë këshill, realisht ka disa probleme të diskutueshme, jo vetëm nga pikpamja e rregullore së kuvendit, pasi rregulloria e kuvendit ka mbetur ende ajo e vjetra dhe ndoshta nuk janë pasqyruar ndryshimet që ka pasur kushtetuta dhe kodi i procedurës penale lidhur me institutin e imunitetit. Por besoj që kjo mund të jetë një nga pikat që në bashkëpunim me njëri tjetrin ne mund të gjejmë rrugët dhe mënyrat e duhura për bërë ndryshimet e nevojshme në rregulloren e kuvendit në raport me këtë moment. Por pavarësisht kësaj, në gjithë këtë debat që u zhvillua aty, u theksua fakti që ky këshill nuk mund të marrë atributet e gjykatës, ky këshill nuk mund të hyjë në thelbin e çështjes. Ky këshill nuk mund të shqyrtoj provat, nuk mund t'ja përgjigje nëse provat ekzistojnë ose jo, e tjera e tjera. Sigurisht që vendimi që merë këshilli është më shumë i një karakterit theksuar politik, do të thoshja, në kuptimin që asë një herë kuvendi i Shqipërisë nuk duhet bëhet penges ndaj kërkesave që vinë nga prokuroria, nga gjykata, edhe ndaj deputetëve të vetë. Kështu që nga kjo pikpamje, në këshill u vendos me konsensus plot që të jetë rruga kërkesës prokurorisë dhe sigurisht që me shpresën dhe besimin e madh që prokuroria, gjykatat do të bëjnë punën e vet me përputhje me ligjin, përputhje me kushtetutën dhe padyshim që gjithë e vërteta rreth kësaj ngjarje do të dalin në dritë mbi bazën e hetimeve dhe gjithë procedurave që do të ndiqen. Zoti Berisha, i lutem zoti deputet, kam qartë se cila është kërkesa dhe për çfarë kërkohet kjo gjë. Shumë falemderit nëse mendon për mua. Shumë falemderit, po gjithsesi që unë e thash që në fillim, raportin e keni gjithë përpara mbi tavolinë, aty pasqyrohen gjitha qoftë rrethanat e ngjarjes, nuk është kjo e rëndësishme në këtë proces. E rëndësishme është ajo që mendon Këshilli për legjislacionin dhe sigurisht që nëse duhet të japim rrugë kërkesës prokurorisë ose jo. Kjo është ajo që unë duhet të lexoj këtu përpara jush.
Kështu që përfundimisht për ta mbyllur këtë pjesë, në emër të këshillit besoj, po sidomos në emër të deputetëve të mazhorancës, ne jemi dakord që Kuvendi i Shqipërisë t'i hapi rrugë kërkesës së prokurorisë lidhur me arestimin e ose heqjen e lirisë për deputetin Mark Froku. Ju falenderoj.